Мурина верите митровице синдертуан га сербета сай пьесе по шиец ненга индикационе че монта чой вендин дрейт разираве. Понджан ме мурине Берлинит, а ю че таш ме сербете вериют, на сюте институционе ве бетонуан një пьесе вериют е Косовës, дука ндар кështу Косовën физикисht, në кон кур бесои че марвешет е Брукселит, по и хапнин руг ривитализимит е урес е ибрит. Por tash, pak metra larg urës, u ndërtua një muri që po shihet më shqetësim nga të gjithë. Madje ekspertë të sigurisë shohin këtë veprim të sërbëve të veriut si nxitës për tensionimin e situatës në mes të popullatës në jug dhe veri, nëse nuk ka mirëkuptim për largimin e këtij muri ndarë. Burim Ramadani, ekspert i sigurisë, i kontaktuar nëpërmjet telefonit nga Radio Televizioni Besa, ka thënë se niveli i tensioneve të drejtanishme në mes të popullatës shqiptare dhe asaj sërbe në Mitrovicë mund të thellohet nëse nuk ndërmirren masa konkrete edhe me ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar në këtë rast. Ndërtimi i murit në anën veriore të urës së Ibrit është indikacion për tensionim të situatës. Qartësisht, besoj se niveli i tensioneve të drejtanishme mund të rritet në vazhdimsi nëse çësia përbashkët e Kosovës dhe partnerëve ndërkombëtar nuk arrin të ketë sukses, ka thënë Ramadani. Sipas tij, ky muri në veri duhet të largohet, ndërsa ka shtuar se situata është rënduar edhe më shumë për faktin se reagimi për këtë mur është bërë vonë, teksa pas përfundimit të tij. Ramadani ka potencuar se institucionet e Kosovës duhet të tregojnë maturinë në zgjidhjen e këtij problemi, që mund të çojë drejt eskalimit të situatës. Muri që fizikisht ndan pjesën veriore dhe ato jugore në Mitrovicë, po konsiderohet si jashtëligjshëm nga institucionet e Kosovës, edhe pse serbët në veri insistojnë se ndërtimi i këtij muri është pjesë e projektit të rivitalizimit të urës së Ibrit, marrëveshje kjo e firmosur në Bruksel, në mes të Kosovës dhe Serbisë.